Atëherë, Livia po thot dhe është duke menduar të hedh në gjyq Jozin. Për shkak të fjalëve që ai ka thënë për të dhe Rozanën. Jozi e ka thënë një dy herë po njëherë që poshtë organit ti me atë tjetrën pa le çka keni bërë. Pra sikur kjo dhe Rozana. Po. Dhe Livia është prekur nga kjo gjë. Ka thënë se ka reaguar edhe në rrjetet sociale, fansat i thonë po se Jozi është, dhe Livia i thotë jo, nuk më të lejoj Jozin dhe asnjë tjetër të tallet me imazhin tim. Dhe po mendon që ta denoncoj. Dhe çfarë do zgjidhni? Nuk do zgjidhni gjë, ose do marrin në një kërkesë falje siç ishte me Xhibanin. Dhe atë vajzën si kishte emrin Arsidën.